është e Partisë Demokratike të drejtuar nga Eli Bej, apo e Luciano Boçi dhe mbështesëve tij që vijnë nga temi nga foltore dhe nga primare. Që këto ta, që se, kupton sepse në fund fare kjo është politikë. Do të vi këtu, po duhet të përcaktoj pak pozicionin tim personal në këtë çështje. Para 2-3 muajsh, të paktën aty tetor-nëntor, kam kërkuar publikisht që edhe në kryesinë e PD-s, kryesia nuk lidhej, por nëpërmjet kontakteve drejt për drejta, kryesia virtuale, po. Po, që ne kryesia e PD-s të artikulonte, të artikuloje politikisht, pra të bënte politik. Këta ngelen vetëm pozicione mbrojtëse. Po, di se ka edhe duke qenë kritik. Si Ali Bej, si kryesi partie. Kjo ju duket kjo duket prapë taktik mbrojtëse kjo që po bën tani Ali Bej. Tani, kjo jo pse braktë evokim, nuk e bëra për treguar vlerat, domethënë, po personale, por duhet të them këtu që pozicioni që zgjodhi Ali Bej sot këto pasoja sot. Sepse po të këshin artikuluar politikisht dhe për një vit tërë që ka këtë pozicion si kryetar i komanduar, mendoj që do të ishte krejt ndryshe edhe panorama. Sepse po të referojmë sondazheve, janë gati 75% e shqiptarëve që refuzojnë që nga Sali Berisha, Ilir Meta, pak më pak Edi Rama, por që establishmenti politik shqiptar është i refuzuar nga shumica e shqiptarëve. Po të merrte pastaj të dalim këtu tek ai projekti politik që thot Froku, të kishin ndërtuar projektin politik të së ardhmes, pa u marr fare duke hyrë në duke u shmangur retorikës së përditshme. Po ka përshtypjen që shmangur dhe Berisha. Po pra, të them retorikës së përditshme, pra mos të ndihnim politikën që krijon Berisha, pra bëm politik Berisha del për gënjesh troti ose del reagon ose futesh në pozicion mbrojtje në varësi të Berishës. Pra mos ta lëvizë Berisha politikën, por të prodhonin politikën e tyre. Në këtë kontekst them se kishin një teren të vigjër. Pra ajo që kishte shkruar dikush në një media që nuk fituan dot da anti-berishistët. Po ta vëshëre, anti-berishistët janë më shumë se sa vetë PD-ja zyrtare brenda Partisë Demokratike. Madje një pjesë anti-berishistëve janë vetë Berisha. Do të thënë, janë të Berisha sepse pan që nuk ka një strukturë tjetër. Tani do dalte pyetja juaj, se këtë doja të thoja më parë. Pse ne e bëjmë politikë, pse ne e bëjmë terapi? Ju më morët Elbasanin, unë do t'i referojmë qarku tim, po, të Gjirokastrës. Atë, unë morë e shumë t'i vërtetë, po, s'ka problem. Marim rasin e Libovës. Në Libov, kandidati jon, që i, kur them jon, është demokrat, është i PD-s, është antarë kryesie e tjerë. Që ka dalë nga primarët. Që ka dalë nga primarët. Edhe ne atë nënzinim, nëse do t'ishim, sepse ai kandidat ka dalë qenë 2020-ën. Ka dalë qenë 2020-ën, kur u propozuan emrat për deputet, u propozuan emrat për kryetar të bashkive. Dhe është një kandidat që ka potencial. Gara në Libov... Të po thua atëherë që primarët e Berishës janë primarë rrallë. Jo, të po thua që realisht Berisha kontrollon PD-n. Jo kudo, flas për kandidat, nuk flas për primarët. Primarët janë, është një proces i diskutuar, por ama kandidat, një pjesë e kandidatëve janë kandidatë që në çdo rreth do dilnin. Dhe unë të mora rastin e Libovës, po s'mar rastin e Gjirokastrës. Në Gjirokastër për shembull, në mbledhjen që bëmë në Pardje, që të kam dërguar me foto, të gjerë. Ja, të qojmë fotot, se e dishmë, t'ja dërgojmë regjistë në e nëzirë, prak. Ju lutëm me gjëa, për ju atë dërgojtë tani. Si kandidati që ka dalë nga Foltoria, dhe kandidati që kemi nëzirë ne, janë kandidat shumë të mirë. Se cili prej tyre, për ata që njofi një Gjirokastër, e shikojnë që ata kanë valencë edhe qytetare edhe politike, sidomos kandidatët tanë, sepse janë personalitetet të konfirmuar në Gjirokastër. Kështu që, në rastet tila, ju do të thoni pse e bëjmë këtë gjë, sepse unë personalisht kam qenë që ne të qëndrojmë në linje radikale në këtë çështje, të dinim vetëm me kandidatët tanë, të dinim përballë Sali Berishës e tjerë, po jo sot, më herët, se sot është vonë, nuk ka kohë për 2 ditë. Por, pse ju kërkojmë ne që të bashkëpunim në nivel lokal që mos u humben? Në rast se këto bashki do të humben, humbet edhe demokracia vendore, por mbi të gjitha humbasin e demokratët. Edhe ata që sot janë me Berishën, por nesër, duke parë që s'ka perspektivë politike, pra vërtet na bashkojnë det, por na ndan një figurë e cila na prish atë për cilën jemi në këto ide, marrjen e pushtetit, dhe ky është Sali Berisha. Në atë moment ata mund ta abandonojnë Berishën, siç ishin me Lulbashën dhe shkuan te Sali Berisha, sepse Berisha, për mendimin tim, e ka marrë atë pozicion të shumicës brenda partisë nëpërmjet mashtrimeve, gënjeshtrave, dhunës verbale, dhunës fizike, krimit të narrativës brenda së drejtës së tij, para aq kohë sa i shkoi. Nuk them unë, unë si jam dakord me të, unë e quaj punizëm, e quaj berishizëm, e quaj çfarë duash, por aty i funksionoi, i eci. Unë mendoj dhe shpresoj që nëse ne ndërtojmë atë narrativën e re, projektin e ri politik që ka nisur në kongresin e 2018 dhjetor 2020 të 20-s, kur u bë? 21-shit.
Në atë moment, nëse do artikulohet qartazi, dhe ben zjetë të reja në partijë, si në planin organizativ, dhe me një filozofi të re politike, tu drejtorët e qytetarëve shqiptar, kam përshtypjen që kështu këtu fillon ndërtimi i një projekti politik. Prandaj thash më parë që Sali Berisha në çdo lloj rasti partinë e ka humbur. Nuk shuj me patërisat, nuk shuj njerëzit, shuj procesin. Unë shikoj, e di se janë shërbisat, janë fleksible, janë të ndryshueshme, janë variabël. Sot e ke nëse humbet, varet nga çfarë oferte ju shkon. Them, ne kemi të gjitha mundësitë, kur them ne, flas për politikën që e quajmë vetëm moderuar, natyrisht duke qethur gjitha dhe duke shpëtuar gjitha atyre mbetjeve të berishizmit apo të punizmit brenda PD-s qoftë edhe si langazh. Çfarë ka munguar deri tani e fundit e mbyllur, çfarë ka munguar Enkelet Alibej dhe kujdo që tjetër që do zgjidhet nesër kryetari i Partisë Demokratike që duhet ta ketë. Janë dy gjëra. Është logosi, është dhe pathosi. Nëse nuk i ke këto dy element, atëherë ti nuk je prirur, je jashtë, nuk mundet të bësh as lider, as udhëheqës, as menaxher, as ndërkohësh ekipe. Problemi i PD-s nuk është një problem kush ka siglën, nuk është një problem kush nuk e ka siglën, nuk është problemi a do mëmi vesh dy veta apo nuk do mëmi vesh. Problemi Partisë Demokratike është shumë i thellë se kaq dhe shumë i vjetër se kaq. Ta paraqisim këtë çështje si një çështje konjunkturash, vulash, logosh, kasi, KQZ-je, ftesash, mospranim ftesash, mua më duket që ta reduktojmë debatin dhe ta simplifikojmë në denë absurd. Sepse këtu nuk merret një me thelbin që landi deri diku e preku pak. Këtu problemi është që ti mund ta mundësh kundërshtarin vetëm përmes një alternative më të mirë politike. Këtu alternativë politike nuk ka pasur, nuk ka dhe me gjasa jam shumë pesimist nëse do ketë apo jo. Së pari, Partia Demokratike ka probleme të rënda nga pikpamja e projektit politik. Po ta shikosh, Berisha nga njëri krah është një ditë konservator, një ditë liberal, një ditë që në zgjat, një ditë që në smaj. Ashtu ka qenë gjithë tjerë. Në jetën e tij politike ashtu ka qenë. Dakor, po, dakor. Dakor, po 2005 kishte një platformë politike. Taksat e ulta, tjetra të tjera, mos i përmendni se janë bërë. Shumë gjëra nga ato. E dyta. Krau tjetër, asa ka bërë fare. Ç'a ndodh? Luajn me statusin. Po të shikosh janë 2-3 personazhe që kanë ekzistuar në PD, me statusi veteranit. Do më thënë, unë kam qenë i persekutuar, shumë i, dakord. Dhe duhet kemi shumë respekt, pa tjetër se janë pjesë themelore PD-s. Por, nuk është certifikat programi politik. Pra nuk ka qartësi, sepse mund dalë dhe unë të më jam ishpërnarë dhe mund tjetë më shumë se të persekutuarit. Po kjo nuk më bënd kryetar partia apo një politikan të zotin, me qenë se u të regoj një certifikatu. Nuk është targë. Projekti politik është një set bindjesh të thella për cilat duhet të tregosh vendosmëri që tregosh je serioz apo jo dhe të shkosh përpara. Çka kemi thënë? E mori Gjorgja Meloni me 2% partinë e çoi me 30 e ca. Pse? Doli nga Berlusconi, pati 2% dhe çoi 10%. Pra i bie që në fazën e parë Gjorgja Meloni ti thoshin që je e paaft. Dakor, një sekond. Ja, s'ke besim. Edhe një Gjorgja Meloni nuk është emëruar në ministër nga Rrugëria. Gjorgja Meloni. Jo, ka një sekarancë. Se kur je produkti xhepave të Sali Berishës, nuk mund të thosh Sali Berisha është ky. S'është ashtu. Po le pa tash shumë çka më të. Udhëheqësi i projektit. Enkelet Alibej është drejtues i përkohshëm i partisë Enkelet. Ti, po ti jam të bëj sakt. Gjorgja Meloni, nuk kam njohur fare. Gjorgja Meloni, me që marrëm shumë e Gjorgja Melonit, Gjorgja Meloni pati guximin politik. Dhe kurajën politike të dilte vetëm me 2%, të bënte gavetën, si shtojnë italianët, bënte zborin, dhe ishte konsekuente. Po, qikusele, mërë tjetë, në hiqë.